në Shqipëri, presidenti i Shqipërisë Bujar Nishani nderoi sot 29 nëntorin ditën e çlirimit të vendit nga nazistët gjatë luftës së dytë botërore. Zoti Nishani tha se zhvillimi aktual i Shqipërisë tregon se sakrificat e dëshmorëve nuk shkuan kot. Korrespondenti i Zyrit Amerikës Siliriana Golli njofton nga Tirana. Presidenti i Shqipërisë Bujar Nishani dhe disa parti politike të majta përkujtuan sot me nderime ditën zyrtare të çlirimit të Shqipërisë nga pushtuesit nazistë gjatë luftës së dytë botërore. Presidenti Nishani tha se meritojnë nderime të veçanta të gjitha ata dëshmorë që dhanë jetën për çlirimin e Shqipërisë. Ne të gjithë i kujtojmë dhe i nderojmë veprën e tyre, trimrinë e tyre, guximin e tyre, por dhe vizionin e tyre, të cilët u ngritën, u bashkuan pa dallim. Feje, krahine dhe ide, por në mbrojtje të tokës, të vëndit dhe të flamurit ton. Ne sot, në këtë kuadër të 100 vjetorit të pavarësis, shprehim të gjithë nderimin ton dhe përkuljen për veprën e tyre. Zoti Nishani tha se qëllimi dhe idealet e tyre për një Shqipëri të lirë dhe të pavarur janë sot të plotësuara më shumë se kur më parë. Sot Shqipëria dhe Shqiptarët janë një vëndi lirë dhe një kombi lirë. Sot Shqipëria është aleate reale e NATO-s, e botës madhe të Perëndimit, e aleatëve tanë të mëdhej edhe gjatë luftës së dytë botërore. Sot Shqipëria ecën e sigurt drejt integrimit të familjen europiane. Prandaj, sot më shumë se kur, ne kemi, çtu themi, të gjithë brezave që vinë, kontributit gjithë atyre, që nga ngritja e flamurit, e deri në ditë sotme është një kontribut që nuk ka shkuar kot. Ndërsa kryetari i Partisë Socialiste të Opozitës Edi Rama tha se çlirimi i Shqipërisë është një ditë e rëndësishme kuptim plotë për të shkuarën dhe për të ardhmen në vendin. 29 nëntori i qëndron pranë 28 nëntorit si vazhdimi i një historie të shkruar nga njerëz që besuan në një ëndër dhe që për ëndrën e tyre sakrifikuan edhe jetën. Në ceremonitë për nderim të 29 nëntorit mori pjesë edhe Lëvizja Socialiste për Integrim, një parti e majtë pjesëmarrëse e koalicionit të djathtë qeveritar. Është detyra jonë sot që mos japim jetën sepse atë nuk kërkon këtë, por t'japim konsensus, t'japim bashkëpunim, t'japim energji pozitive për të ecur më tej në rrugën e një Shqipërie jo vetëm të lirë e të pavarur, po edhe të Shqipërisë të zhvilluar dhe antare në bashkimin evropian. Partia Demokratike feston çlirimin e Shqipërisë më 28 nëntor bashkë me ditën e pavarësisë, duke e quajtur atë si ditën e dëshmorëve në gjithë historinë e vendit, ndërsa 29 nëntorin e quan si një datë improvisuar nga komunistët shqiptar për të servilosur ndaj komunistëve serb. Gjatë 20 viteve të pluralizmit politik, dy partit kryesore politike kanë debatuar gjatë lidhur me vlerësimin e 29 nëntorit, duke u kthyer periodikisht në pushtet, partitë më të mëdha politike heqin dhe vendosin ligje të ndryshme për të rivlerësuar këtë datë në historinë e vendit. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.